Έχουν κάποιους τύπους τώρα και τώρα, γιατί το κύριο Κούγα εντάξει, το ρίτι που είναι τον κοντρίν, να έρθουν πια δεξιά και εκεί είναι ένας πάρκος, και σε χτες θα είναι πια θα με ορμπανιζούα ζώνη. Ήταν με δύο φαμίλια, φαμίλια Μπάλι, και ήταν μπρος και δύο φαμίλια του συμφών του πλέξου, που δεν σε μια βλέπω σαν από το ρασιστέντ που θα κάποιο στο πιζούα, δε με αυτό να δεν κάνει και είναι ένας πάρκος, πίσω έτσι στις πάρκος. Ας μην πρέπει εγώ και τότε που είναι δεύτερο. Ευστέζια. Σίδι. Σίδι. Μη χέρι το μητές. Πλούμε με μπασόρταν, κάθε δύο φμίτ με ακολούσα. Μπούγουρα. Θα γίνουμε μοτσόλμο με ζώνια. Άντε να τρέγω πάξι. Στα ξεπρεμίνια. Για η ακούω. Εσύ ψανόνε, ραλιτάτ μου, στο γιο μαρό είπε ραλιτάτ. Σε μεσό, ναι. Σε μεσό. Αναρούει εδώ πει. Πώς είσαι μεσό. Από εσύ σε χτέρα θα σε κλείσεις τα μπορώ. Τώρα από τους ήρθε μου να είσαι σίγουρ. Στο που δεν ήταν μάλιστα, ακόμα σε ένα. Το κάνει εδώ ψήφτη, εδώ φύγε. Προσελέδια. Μιέρι. Ρίμα, respect. Μισογέντρο, μισογέντρο. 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 A jua ele não leva nenhuma, só que é muito. Onde é? Então eu te achava. É de dia. É de dia. Ah, bravo. Super grande. Aí. Eu Një që janë dhezë e këmi vërën si një duplex me janë dy dësë bashkuarë, të të bashkë nga të bashkët, për nërkohë ka një super pami këte nga lisheni një parkë. Ka pa zote, ka pa zote dhe me të mirët. Me këtë e bëju? Ma zote parë dhe më razë bëju, me këtë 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 këtë. Po, kaloj më në keqja, kaloj. E sa që është? Ajo që prishit në cofë. O këm le për të fjerë. O këm le për të fjerë, nuk e menoj të dotë. Po, të parë që është? Në në shpitin në mosë të dhe në mosë fjerë. Si të parë zotë, të parë që është? Parë me të spërë i gjithonë. Në së në e këtë?
Nuk e besoj me thënë drejtën. Po e hapi se. Asnjë ulë. Ti ja fuzin kod kod, po na pregojnë prapë. Nuk bimë ne. Jo, por ne urdo. Ja vjen këto dokumente. Respekt. Me shëndet dhe me të mira. Me të gjithë. Ti dashur falënderoj shumë. Ja bëjmë fotografinë këtu në ministër, pastaj. Perfekt. Tu kemi bërë kryetarë gjithë rehabilitimin, po që është shërbë pedonale deri në fund, të ashtu do bëndë të gjusëmën tjetër, do bëhë që një tiranës. Kemi fullu dhe mbjellë, po që është gjithë tjetër. Shumë falem derit. Shumë falem derit. Ma pasën mërë me hile. Që e do më bërë? Po, dhe kemi vënë e minitatë, dhe kemi vënë e minitusës. Shumë falem derit. Që e hile? Jemë fundë. Je emancipum. Që e hile? Ma e mirë të... Përse se prisje ti në mërëntat, më këshumë thënë? E prisje se unë e kom bo letra. Po, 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 të ta nëja. Ajo dhe e ka bo letra, ajo e mërëntat. Unë e kom bo letra, se kisha frikë për zotin, qashim në ditë... Ishe frikë se ti po bo dhe letra në paharone, në ditë... Në një tërmeti! Rovë shpishim, parendeje shumë. Shumë, shumë parendeje. Respekt, me njoj. Përshëndetemi të tukë, kemi një rruga kërësorë, sa të zbërë që pak metrëve kemi të shkëtë. Respekte. Përndetë. Djerë mje. Përndetë. Djerë mje. Përndetë. Kalof shimje. Përndetë. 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 O, e zhëmë. Përshëmë të zhëmë. Me jetë gjatë, qëllë. Mustafa dhe ju falenderu, ka përfitur 23 dhe gjatë dhe Mustafa, kam përri kërshu të në të shkisë, se ka dalë në falenderu. Ka morë dhe lejë? Ka morë 23 dhe ka 23 dhe gjatë dhe 2 kolorë. Dhe përta, adi? Do, në kitë të vështë. Ne kemi vonë, ato i kemi mujë. Falemi nërë. Kërëtate, që vazhdem të këmilja pjatë. Në këtë janë bani mund, kemi qëmë prepare të sa javë. Të kërë në shpia vjetëm ato hërëvite e rushët, që të rëndë komplet në ndej poshtë. Dhe me tërhequ pak shpia në teren në fjartë. Edhe sot jemi gati për shpia në atë. Si jemi? Familja pjatë. Mije, si rrugës. Mije. Mije. Kryetarë, në kërësin të lakim edhe një dhurat për përcëshën e vogës. Si ka shumë qepë kuplat. Ka përdatë që përdojnë. Kështë zonja? Studia, studia. Hajde, hajde. Hajde në shumë e të shpi. Hajde më bërësi. Po mirë është. Shkëllqyshim, i lukë që duhet. Kemi pas shumë nga shkoni, me gjithë familje. Ja, shumë falemderit, të rogë shenë, në herë që gjithë mongë shumë se cilë herë kene. Shumë falemderit, imi shumë të nërë. Për zonë imi shumë të nërë, se në vetë të rehabicim. Kemi një stafë të rehabicim. Shumë të rehabicim. Gjëmë në jonë, për zonë stafë në qërë. Barë u shumë, nuk ma të shakë shasimë. Shumë falemderit. Takëzoni. Shumë falemderit, Rofshi. Rofshi, egzoni. Se kemë përsu një të dojë. Asi herë. Asi herë. Asi herë. Asi herë. Në të shanë në mëtë të shi. I më shërë. Për të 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 më shërë. Absolutisht, shumë falemderit. Meni, dhe jepo zhvi keq fare se ne shnet në bërë. Shumë falemderit, s'ka pasur të bërë një herë. Shumë falemderit, s'ka pasur të bërë një herë. Shumë falemderit.
Drit paç, drit dënç, drit të bëft, ty dhe motra. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Ose besosh, ha? Tujt vërtet. Normalisht. Në gëshanë qitë, dhe shaj qitë, dhe më qëllë bëjnë të ajë. Shumë jo, për pak. Të mështë edhe i po të kërë që sot. Ja, ujke. Shumë faleminderit është. Po këto s'ti lejë ty unë. Aha. Vjeve zonjës në burra. Falim dhe. Ma e mirë këto. Se në burra si djela si e. Si më kujnë e këtë arkijene. Ti i jenë regu. Falim dhe. Ullo aty, ma e mirë ato. Që gjyri kemi gratë. Gratë nuk bonë, pa ne ka kryu zoti tjetër, dhe gratë. Ima zoti ka kryu, po zoti ka kryu edhe burri që i lu menja. Pa. E bën vetë rakim mos. Po. Pa. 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 Pa.
Πεχίνε, ε? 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 Με αζία, δεν κι όσες κοινή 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 σου δει του. Το μήμα σου μπρε. Μία, ρυθούμε. Μου σε νιώπ μία του ένιωσε σε τα δυο κάστρες. Ε νιώπη μία την αιτία, σε να πει ο επίσης, σε τβέτε με ρούι. Έχνες να μπει ρούσε, να μπει γκούρι. Τβέτε να πίνει να πάκρε σε πορτόρι, να μάει να δει. Πορ διτχία και πορ εσάρι. Βαβά, και θα πούμε πριν τώρα. Καλή να δει. Πώς τη χιλάρι. Άρα που θα στεί τι είμαι με σπίτι του Φάρκο Μπαρόιν, λοιπόν, τσά και είμαι στην πιλάνση. Για πέντε σπίτι και καντά το φάσο δε πάνω και καντά τη μέρα του δε κατσίλες και καντά φυτούς, καν προφωνούν τέτοι και καν προφωνούν 20 έτσι και καν προφωνούν τους γύρω, δε με ντύρει με δάτη 25 διετόρ, προφωνούν τότε 60 σπίτι και μου είναι τότε γύρω σπίτι. Γύρω σπίτι καν προφωνούν δε το με ντονατόρ, καν προφωνούν τότε γύρω. Είναι δάτη 6 σπίτι ντονατόρ. Εσά κάτα στην γεντούν του το. Janë gjithsejt edhe 68 shtetë tjera që janë kalu tek Qytetin Bashkiak dhe presim që të tenderohen dhe të fillojnë punimet. 147 votarje. Kanë qenë raste që u kanë qenë emigracion dhe kanë përfituar nga hapja e dytë. Janë ato që janë vonuar për hapjen, por janë vonuar në tjera e parë. Ose për shembull kanë pas shtëpinë bashkë me një vllazë jeton në Gjermani, Itali, kanë marrë akt notarial. Edhe po i kemi kalu të gjitha, kështu që pas shpejtësisht na kanë sjell dokumentat, kemi punuar me shpejtësinë për të dorëzuar shtëpinë. Praktikisht edhe për të sqaruar qytetarët që mund të ngatrohen me informacionet të qershorit, qoftë edhe nga institucionet ndërkombëtare. Vetëm nga grantet, që janë 100 milion dollar, sot janë shpërndar 7.4, pra 74 milion dollar. Që do të thotë vetëm nga një program është 74%. Duke futur vetëm këtë program, realizimin e këtij programi, në tërësinë e vetë, vetëm këtë program përbën realizim mbi 20%. Imagjino pasaj programet e tjera, kemi shkollat që janë gati 28 shkolla që janë dorëzuar, shtëpi që shkojnë gati 1000 deri në 31 vjetor. Vetëm këtu do jenë 80 shtëpi vetëm në këtë njësi administrative, 400 do jenë në Shijak, pra ndërkohë kanë filluar pallatet. I ndërtimi është programi dhe procesi më i shpejtë edhe më realizuar nga kemi problem disa shtëpi që janë në për pika të larta edhe janë në për gjeologi të vështira edhe kemi menduar që do t'i japim direkt legët edhe ata të vendosin vetë, në që se duen të rindërtojnë aty me forcët e tyre por me financimin tonë e rindërtojnë aty në që se duen të spostohen që të mos kemi edhe këshu të lashin që jo po pse më lëviz, pse së lëviz e besë që dhe kjo ky grup që nuk është grupi i madh, po janë disa do zgjidhet. Edhe do t'i japim në dorë një për një lekët sa ju bën rindërtim. Në këtë zonë janë 5 shtëpi të tilla këtu mini, sa që nuk do arrim dot të ndërtohen për shkak të gjeologjisë dhe gjeografisë. Dhe praktikisht Bashkia e Tiranës ka sjell nëpërmjet këshillit vet bashkiak kërkesën për 5 shtëpi që do t'i financojmë. Po kush do të thotë ky 5-90? Pra është një 5-6% i totalit. Ki parasysh që në Farg, ku edhe vlera tokës edhe gjithë ekspansioni i qytetit, shumica njerëz preferojnë shtëpi. Ato 4-5 kokra që thon për çështjet e tokës, më mirë ma jep kesh edhe e bëj vet, do procedojmë siç keni porositur. Po mirë, Alzona. Shumë faleminderit. Alzona. Shumë faleminderit. Mai e keqe iku, mai e keqe iku, ta shti... Ta hike keqe, po të tjo me keqe, ka maru e keqe. Ta akoma se s'hike në keqe për një thonë, se po t'hike e keqe, ishim... Gjithë mirë. Gjithë mirë. Gjithë mirë. Hajde ta bëjë për një nga shme kemi të setë, kur të plakë me të shtë e kam pas shakë të gjatë. Hajde, shorën atë të gjatë. Kur të plakë me, një është një bandetë për shqipë të gjatë, një të ka pas shqipë të gjatë, një të ka pas shqipë të gjatë. Kama të gjinë e të florisë.